përshëndetje. Përshëndetje. Jemi në kantierin e tunelit Llogaras, të herë nga hyrja nga krahu i Dukatit, ku është dhe pjesa kryesore ku do të kemi të vendosura edhe toll boxet, pra aty ku do të bëhet pagesa për hyrjen apo për daljen nga tuneli. Shikoj që tashmë kemi kaluar ke elektromekanikat dhe shikoj që kanë ardhur dhe porosit e gjithë aspiratorëve që do të vendosen apo jo inxhinier. Ka filluar dhe montimi i tyre. Një pjesë? Një pjesë. Jemi tani në tunel për momentin në procesin e shtrimit të stabilizantit, e cili ka shkuar deri te xhepi 10 ose 5 km. Dhe po vazhdohet me montimin e ndriçuesve, ventilatorëve dhe pjesës tjetër. Ne sot do futemi për të inspektuar tunelin kryesor, që do të, nga që shikoj unë, është e mundur që të shikojmë edhe pjesën e elektromekanikeve që ka filluar dhe është dhe funksionale madje, si që është pjesa e aspiratorëve apo edhe e ndriçimit. Ndërkohë Genti jemi, siç tham, ky është sheshi qendror i hyrjes për në tunelin e Llogaras. Kemi përdor krahun e Dukatit, duke qenë se ka qenë më disponueshme këtu sipërfaqja. Si parashikohet lidhja me rrugën që vjen nga ura Shenelizës dhe vazhdon deri në këtë sezon? Do të kemi një kryqëzim në nivel, por kur të përfundojë gjithë projekti, rruga e vjetër, po themi që do kaloj në qafën e Llogaras, do të kaloj me një nën kalim. Rruga kryesore Orikum Dukat, më pas në tunelin e Llogaras, do jetë pa ndërprerje e gjitha. Sa i përket stacionit, do të them për të mos ulur shpejtësinë, për të mos pasur aksidente apo edhe ngatresa në humbje të hyrjes në tunel, ne do kalojmë me nën kalim. Nën kalim direkt. Direkt. Pra. Sa i përket stacioneve të tollit, është menduar që këto stacione të ndërtohen rreth 1 km në hyrje të tunelit për të evituar kështu një trafik të mundshëm që mund krijohet në pikun, po themi, të sezonit veror, trafiki i cili mund të transferohet në brendësi të tunelit. Për arsye sigurie, këto stacione janë vendosur rreth 1 km në hyrje të tunelit. Gjithë përdoruesit që do përdorin qafën e Llogaras, do dalin tek dalja e Dukatit dhe do vazhdojnë në rrugën e vjetër, duke kaluar me nën kalim. Duke kaluar me nën kalim, ndërkohë që rruga Orikum Dukat futet direkt në tunel, pa qenë nevoja që të ulet shpejtësia apo që të ketë hyrje dalje tjetër. Ndërkohë që vija për këtu pash edhe Orikum Dukatin, që është një pjesë e fundit atje. Disa metra të fundit janë pajisura mirë me sinjalistik për të rreshtin e vëmendjes që të ulet shpejtësia, duke qenë se janë disa metra të cilat do të plotësohen pasi kemi pasur një ndërtesë aty, një pikë karburanti që nuk është vënë kurrë në funksion, por që duhet shpronësuar dhe duhet marr një mas edhe nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Ndaj ka pasur vonesa. Kjo godinë është qendra e monitorimit të tunelit, janë rreth 1200 metër katror ndërtim, do vendosen pajisjet e sigurisë, zjarfiksja në këtë hapësirë që duket, pjesa elektrike, sistemi SCADA i cili monitoron në mënyrë automatike tunelin në rast rreziku, në rast aksidenti, në rast se niveli i tymit, po themi, rritet përtej normave, kontrollon pjesën e ventilimit, apo nëse bie zjarr, në mënyrë automatike hapen portat. Shumë e qartë. Pra duhet shpjeguar që ky është një tunel i gjatësisë së madhe, siç quhet, pra është long range, për sa i përket kritereve të Bashkimit Evropian, pasi është një tunel rreth 6 km pa 5.9 km dhe është e nevojshme që përveç të gjitha kritereve të ndërtimit që ne kemi ndjekur, pra parametrave, daljeve çdo 500 metra etj., që lidhin me tunelin ndihmës, i cili është punuar në një mënyrë tillë që nëse do të ketë flukse të shtuara gjatë viteve në vazhdim për të aksesuar jugun apo për të kthyer në Vlorë, do na duhet që dhe ai tunel të kthehet në një tunel të shfrytëzueshëm, ashtu siç e kemi pra tubin e madh që ne e quajmë. Por nga ana tjetër, përveç gjithë këtyre parametrave, ne sigurisht duhet të plotësojmë edhe parametrat e sigurisë rrugore, që këtu në këtë ndërtesë do të zhvillohet i gjithë menaxhimi i tunelit, siç tham, pra për sa i përket ndjekjes së operacioneve brenda tunelit, ndërhyrjes në rast të emergjencave, por edhe parametrat mjetësor në rast se ka tym në një nivel më të lartë se sa është i lejushëm. Gjithçka do të ndodhë këtu, unë shikoj që kanë filluar dhe pajisjet e para, pavarësisht se ndërtohet, pra akoma ndërtohet në këtë godinë. Ne shikojmë që kanë filluar të montohen dhe serverat e parë, të cilët duhen, besoj, për fazën e kolaudimit apo jo. Patjetër. Gjithashtu kjo qendër do lidhet dhe me qendrën kombëtare të monitorimit të trafikut. Pikërisht. Në mënyrë që
në çdo situatë të ketë kontrollin e duhur dhe në qendër. Qendra e monitorimit trafikut, e kemi thënë disa herë, do të jetë e gatshme gjatë vitit 2025 dhe është një qendër e cila do të monitorojë trafikun në gjithë Republikën e Shqipërisë, në të gjitha ato akse kombëtare, të cilat janë akset menaxhuara nga Autoriteti Rrugor Shqiptar, pra janë pjesë e inventarit të akseve kombëtare. Përveç monitorimit që do bëhet aty nga trupa që është një trup mikse, trup e përbërë, pra ku gjejmë ARSH-n, DPSHTR-n, policinë e shtetit, task forcat të ndryshme, emergjenca civile, urgjencën kombëtare, përveç gjithë tyre trupave, sigurisht do të luaj edhe rolin e një qendre për sigurinë kombëtare, duke qenë se do të ketë edhe trup të policisë shtetit aty, përveç se të policisë rrugore. Në ndërkohë, kjo qendër këtu, pra e monitorimit tunelit, apo siç është dhe qendra e monitorimit tunelit të Krabës, apo siç do jetë qendra e monitorimit tunelit të Murizit në muajt e ardhshëm janë pjesë e të gjithë menaxhimit të trafikut në rang republike. Ndërkohë, gjatë këtyre ditëve kemi pasur edhe një punë më intensive për të sjellë disa risi. Disa risi të cilat konsistojnë në informimin e drejtuesve të automjeteve, siç është pra radio që do të ketë një frekuencë që do të ndërhyjë çdo herë që do të ketë një aksident apo diçka për t'u lajmëruar. Nga ana tjetër, jemi duke u përgatitur për të pasur dhe disa tabela shpjeguese dhe informuese gjatë akseve kryesore për t'i vendosur ato dhe për t'i paraprirë trafikut nga një herë të panevojshëm. Siç kemi vënë re kohët e fundit që në hyrje për Elbasan-Tiranë, pra zgjidhet në Rrogozhin më shumë Elbasani sesa Durrësi, duke krijuar një disbalancë. Këto janë të gjitha planet tona për të ardhmen dhe unë jam e sigurt që të gjitha do realizohen dhe do të ndihmojnë sigurinë rrugore, një fluks më të mirë të shpërndarjes së trafikut, por sot jemi këtu për të folur për llogaranë dhe tashmë kalojmë në një tunel i cili i dukshëm me sy inxhinier duket që jemi drejt fundit, paktën në këtë krah, që do jetë krahu që do dorëzohet. Jemi në aktivitetet e fundit sa i përket punimeve në tubin kryesor. Ashtu si që shihet, është gati për të filluar punime dhe asfaltit. Si që shihet, ndriçimi është në proces, në fillim të tunelit ka përfunduar. Pjesët e aspirimit, pajisit janë të montuara. Një pjesë e tyre pra është montuar. Përsa kilometra tha? Është montuar deri ke kilometri 2. Deri ke kilometri 2 kemi aspirimin komplet montuar. Ndërkohë me ndriçim deri ku kemi arritur? Me ndriçim jemi në përfundim të gjerdit të pashkës në metra dhe po vazhdojmë. Okej. Okay. Ndërkohë që përsa i përket shtresës asfaltike deri në kilometrin e 5 kemi stabilizant. Deri në kilometrin e 5 jemi me stabilizant dhe ne në fillim të javës tjetër që vjen planifikojmë që të fillojmë shtresat asfaltike. Shkëlqyer. Si duket gjendja, do t'i kapim afatet? Jemi besim plot që afatet do të kapen, punimet po ecin shumë mirë, pika kritike nuk kemi, pajisjet i kemi të gjitha në kantier, janë gati për t'u montuar. Shpresojmë që kontraktorit ketë mobilizimin maksimal për... Ju po punoni me drejturën e tashmë? Vazhdojmë të punojmë me drejturën, dhe puna është e pandër për të gjithë ditës. Dhe shpresojmë që do t'i kapim afatet. Jo, do t'i kapim. Do t'i kapim se s'bën afatet, se tani nuk kam më të papriturat. Papriturat janë kur gërmojmë, kur nuk jemi të sigurt për çfarë do na sjell surprizë gjeologjia, po këtu ku jemi tani është vetëm planizim. Planifikim. Pra, nëse ju e keni planizimin e duhur për të shkuar deri në fund dhe e dini me ditë se sa do duhen që të ecim, jam e sigurt që s'do ketë asnjë lloj problematike. Në ndërkohë që duke qenë që kemi edhe ne një kalendar planizimi se si do hapen këto kantiere, si do dorëzohen pra një pjesë e tyre, në datë 30 qershor kemi për të dorëzuar Human Kasharin, kështu që ju i keni edhe një atë ditë kohë, deri në datën një apo dy korrik, deri sa të zhvendoset gjithë trupa edhe policia të marrin dorëzim të parën për të marrë dorëzim të dytën, pra edhe ne kemi një pjesë të kalendarit që e kemi të rregulluar për ato ditë të rëndësishme, kështu që ju do keni edhe një 2-3 ditë kohë për të përfunduar gjithçka këtu brenda. Po unë shikoj që puna ka ecur shumë mirë dhe me të vërtetë nuk ka më shqetësime. Ndërkohë që do ta shpjegojmë faktin që tuneli Llogaraz do hapet për akses të automjeteve,
Sigurisht, me disa kushte sigurie, pasi do na duhet që ne të vazhdojmë punën në tetor, kur të mbarojmë flukset, do të mbyllet sërisht, ashtu si që kemi bërë dhe me Orikum Dukatin, ashtu si që kemi bërë dhe me bypassin e Vlorës, pra që ne i disponojmë për kalim gjatë verës, por i mbyllim në tetor për t'i dhënë mundësin që të përfundojnë të gjitha detajet, sidomos edhe ato të parametrave brënda tunelit që kemi në kraun tonë të djatë, që është tuneli i emergjensës. Deri në tetor do funksionojë normalisht, do kemi disa kufizime për sa i përket shpejtësisë apo gjithçka tjetër, policia do jetë në monitorim të vazhdueshëm në hyrje dhe dalje tunelit. Këtë vit nuk do aplikohet sigurisht pagesa e tunelit, pasi duhet mbarojë gjithë kantieri dhe parashikohet që të vazhdojë në vitet në vazhdim. Pra do jetë aplikimi i tarifës do të jetë pas vitit 2025, pra ku të dorëzohet ky si tunel i plot, pesh me tunelin e emergjencës, ndërkohë që këtë vit do jetë i aksesueshëm pra në monitorimin e policisë rrugore, por me parametrat e plot të sigurisë. Në këtë kantier, duke qenë se gjatësia e tij e kemi thënë herë të tjera konkuron po themi të gjithë tunelet e Ballkanit, është bërë një punë kolosale, gërmime masive shumë të mëdha me volume shumë të mëdha. Ajo që është e rëndësishme, kontraktori po themi arriti 2 muaj para kohe të vërë në shfrytëzim këtë vepër. Mund ta theksojmë faktin që sipas programit ishte parashikuar në gusht të përfundonin këto punime. Kështu që jemi shumë mirë, mund të themi. Jemi shumë mirë edhe unë besoj që deri në fund, pra deri në ditët e para të porikut, ne doja dalim që të përfundojmë gjithçka, sistemohen edhe sheshi hyrës, edhe sheshi dalës dhe korriku, gushti, shtatori, gjithë ato që janë muaj intensiv për sa i përket turizmit dhe për sa i përket aksesit në Rivierën e Jugut, ta kenë të disponueshëm këtë vepër infrastrukturore që nuk do rresht kurs, të thoni që është krenaria jonë e gjithë punës që qeveria Rama ka bërë nga 2013 dhe deri më sot. Faleminderit. Faleminderit.